Pas nisjes së dobët të kampionatit, kampionët e Partizanit përballen me luftëtarin. Objektivi është një, rikthimi i besimit dhe tre pikët që do të linin pas humbjen ndaj Kuksit në javën e parë. Trajneri Lerda e sheh të vështirë përballjen ndaj luftëtarit pavarësisht problemeve të gjirokastritëve. Partitë difficile. E dim që na pret një ndeshje e vështirë ndaj luftëtarit në transfer. E kemi harruar humbjen ndaj Kuksit. Nuk mendoj se kemi presion, jemi të qetë. Me presion shpesh ndodhin gjëra jo të këndshme. E pash ndeshjen e kundërshtarëve ndaj Tiranës dhe të them të drejtën, ishte një ndeshje e çuditshme. 30 minutat e para luftëtari bëri një lojë shumë të mirë. Fitoria në Gjirokastër është një mollë ndaluar për Partizanin. Të kuqt nuk fitojnë në këtë transfer të prej 22 vitesh. Tekniku italian është vënë në dieni të kësaj statistike, por mendon se ka ardhur koha që kjo tabu duhet thyer. E noi ce lo auguriamo. Ka mësuar rreth këtij bilanci negativ. Ne urojmë dhe duam ta thyejmë këtë tabu negative sepse kemi nevojë për pikë. Sapo ka nisur kampionati, jemi një grup i ri dhe duhet kemi besim dhe qetësi për të arritur atje ku duam.